Pipiruqi mëson shkronjat. Papagalli i vogël Pipiruq kishte shumë dëshirë të mësonte shkronjat e alfabetit. Prandaj një ditë ju lut mamagales që ta çonte në shkollë. Nënës ju bë shumë qefi që i biri donte të mësonte dhe e gostisi me lule shtrydhe. Pastaj i tha: "Ty Pipiruq, nuk të pranojnë në shkollë." "Pse?" "Se ja akoma i vogël." "Po kur do të bëhem i madh?" "Pas 6 muajsh." "Atëherë të çon nëna." "Jo, unë dua të mësoj qysh sot." Thiri Pipiruqi zemëruar dhe filloi të qante të përplaste këmbët në dysheme. Mirë, mos qaj," i tha mamagallja. "Në mbrëmje kur të vi babai, do ta bisedojmë dhe do të vendosim se çfarë do të bëjmë. Je i kënaqur tani?" Dita ju duk shumë e gjatë Pipiruqit. Aq e gjatë, sikur të ishin ngjitur 3 ditë bashkë. Ja ku erdhi mbrëmja, e tok me të erdhi edhe babagalli. Mamagallja fliste, ndërsa babagalli dëgjonte. Dëgjonte edhe Didi, vëllai më i madh i Pipiruqit, që sapo kishte shkuar në klasën e parë të shkollës së papagajve. "Asu nuk di si t'ja bëjmë," tha babagalli. "Nesër do të pyes mësuesit." Pipiruqi nisi të qante, ndërsa Didi kërkoi leje të fliste. "Të them edhe unë ja 2 fjalë dashur babagall." "Pushoti, Pipiruq, që të dëgjojmë," tha mamagallja. Pipiruqi pushoi nga të qarët e Didi nisi të fliste. "Atja mësoj unë shkronjat Pipiruqit." "Me gjithë qejf o birë, po t'je i vogël e nuk di as për vete." "Aj sa di, atja mësoj." "E po mirë atëherë, si thua ti Pipiruq?" "Sa i mirë është Didi, sa i mirë." Thiri Pipiruqi e ju hodh Didi në qafë dhe mbyti me të puthura. Që nga ajo ditë, Didi me Pipiruqin mbylleshin bashkë dhe babagalli e mamagallja dëgjonin lloj fjalësh që vinin nga dhoma matan, si ëmbëlsira, iriq, buk, arr, dit, ishull. Babagalli thoshte me vete: "Ata po luajnë. Pipiruqi s'ka për të mësuar gjë." Kaluan 2 javë, e kaluan 3, dhe një pasdite babagalli e mamagallja u futën në dhomë dhe i thanë në Pipiruq të tregonte sa shkronja kishte mësuar. Pipiruqi nuk priti më, po filloi: "A ti them shkronjat e emrit tënd, baba? Thuaj." Pipiruqi nisi të thërriste me sa kishte në kokë. "Një B buk dhe një A R dhe një B buk edhe një A R." "Shumë mirë," tha babagalli dhe e përqafoi. "Të lumti," tha mamagallja dhe e puthi. "A t'ju them edhe shkronjat e emrit të Didit? Thuaj: një D dit dhe një I riq dhe një D dit e një I riq. 2 ditë dhe 2 riq bëjnë një Didi mirë." "Të lumt," thanë një gojë babagalli e mamagallja. "A ti them edhe shkronjat e emrit të nën? Thuaj: një N nuse dhe një E ëmbëlsirë dhe një N nuse e një E ëmbëlsirë. 2 nuse dhe 2 ëmbëlsira bëjnë një nën." "Po emri yt, çfarë shkronjësh ka?" e pyeti mamaja. "Një P pulë dhe një I ishull dhe një P pulë e një I ishull. 2 pula dhe 2 ishull bëjnë një pipi." "Më tutje nuk di, të tjera do t'i mësoj më vonë." Në vend të Pipiruqit u përgjigj Didi: "Se kaq ka mësuar në shkollë edhe vetë. Kur të di më shumë, do t'ja mësoj edhe Pipiruqit." Babagalli e mamagallja u ngazëllyen dhe i thanë njëri tjetrit në ver: "Fëmijët e kanë filluar mbar, po u deshën kaq shumë e po mësuan kaq mirë, do të bëhen më të ditur e më të zotë se unë e së ti. Lumë si ne për fëmijët që kemi." Pastaj mamaja u kthye nga të vegjël dhe e pyeti Pipiruqin: "Sa ëmbëlsira kishte emri im?" 2 ëmbëlsira, u përgjigja ai menjëherë. "Mirë pra, sonte do t'ju japim nga një ëmbëlsirë të 2-ve."
Pipiruqi dhe Titi, Lëpina